Në stanet të rëthuara me druzja, rivërejet letësisht shkëlqimi i perlave natyrore të moknës. Në oborin me disa pulaze për vizitorët, që nga filimi verës mblidhen rëth sofrës tradicionale shqiptare. Përgaditja ushimit për misaferet tash më shkëthyre në rutin për Gjevahire Gusturanajnë. Mire më me turizem, me heja tradicionale, <kohem> kem lopë, kem vanë, kemë dhi, produkte u shqimurish i përkasin krejt që t'yne djath, maz, kas, gjiz, komçt, flija, krejt që t'u që ka janë që i përësitin turistat, na i qesim. Nëne në e tre fëmijeve të regonë se nuk gëzuan asë njëherë ndime nga dora e institucioneve, që të letësuhet puna e saj në këtë biznes. Kretë komunja i stogu e din një fej me nësion me qka mirëna se vinë bjëshk, i lypin që të produkte që i përmena ma eret, edhe ja u fraj, e din me qka mirna, edhe qeveria më një mu, njimu, pak qeveria, pak komunja, pak na e dhe bëhet komplet. Ndërsa Gordana Toskic, e cila jeton në anën tjetër të Kosovës, të regon se si ka njësur me gatime tradicionale. Sa Kosovës, në që i odavde, nga Kosova do të thot nga këtu. Në thelb kuzhina jonë është e ngjashme me komunitetin Shumic ku jetojmë. Edhe me u jo Shumic kam gjësi ndiku se gjithë kjo mund të ketë marrë recepturën e ushqimit turk. Por ka diçka që është përgatitur këtu nga gratë në ato kura të lashta dhe ka ndjekur një far tradite dhe zakone. Tani për shembull është pogaçja kosovare, e cila përgatitet gjithherë. Do të thot përgatitet kur lind fëmia, kur ka dasm, kur ka fest, kur kemi të gjitha ato festa fetare. A fërgordanës jeton edhe Elida Avdullah, e cila është rritur me recetat e gjyshës dhe në nësësaj. Po, unë kërësish punoj me porosi, varet kusht shka kërkon, dhe pastaj atë e bëj. Për ndryshe kohët e fundit jemi duke punuar më shumë torta, kemi kërkesa, është për përshka këtë ditindjeve dhe dasmave të ndryshme, dhe atë që kërkojnë klientët, ne e bëjmë. Por vitet e fundit, pëndjet një trend në rritje që njërzit përkërkojnë ashtu të them recetat të haruara. Produktet të cilat nëziri në trek këto grat tashme kanë filuar të eksportohen edhe jashtë vendit, por me mjaftë vështërsi.